Kosovë, kush flitet se qëndron pas protestave në veri kundër Aleksandar Vučićit? Diçka të paktën në kohët e fundit e pandodhur. Kanë qenë zëra të veçantë sporadik, por jo një grumbullim aq i madh i konsiderueshëm duhet të ditën e djeshme. Po tani, Esmeralda, që është ditën kur u mor vendimi që të hiqen barikadat në veri, ka pas zëra dhe ne kur qëndruam atje për një dita dy resht, realisht po am po them këto dallime me serbe. Ka ekzistu një grumbull i serbe, një grup i serbe të caktuar atje që kryesisht janë të paktën në bazë dhe asaj që fa ne kemi marrë vesh, normalisht nuk janë informacion zyrtare, po kryesisht nga kanale të ndryshme për mes burimeve. Janë njerës të 2-3 personave aty në veri cilët tashme e dim, pra janë pjesë e listave të zezat e SBA-ve e vendeve të tjera, cilët realisht nuk kanë qenë shumë të pajtimit për të hequr barikadat. Pra janë një grup serbësh pak me radikal që nuk janë pajtuar me vendimet që ka marrë Zoti Vučić dhe lista serbe. Kjo është po pak a shumë edhe në ditën kër janë hequr barikadat, ku ka pas rezistencë në disa barikada që ato të hiqen, për këtë arsye pastaj e ka pas vënesa, po them, pavarësisht se ishte paraparë që në mëngjes të hiqen, ato u hoqën tek në ditën e dytë. Po ashtu kemi pas një incident, tashmë ka qarkulluar edhe video kur njëri nga përfaqësuesit e kishës serbe ortodokse dhe pjesëtarët e listës serbe bashkë me Zotin Petković ishin diku në një kishë ku aty pati edhe sulme verbale të gjatë ashpra karshi Zotit Petković, Zotit Vučić, po ashtu edhe vetë përfaqësuesit kishës e përfaqësuesit listës serbe. Pra janë njerëz kryesisht të 2-3 personave cilë tash të jam na njën, paka shumë pra Milan Radojqi që disa dhe tjerë pjesë dikur edhe, ose të pak të ndërime tane ende jam pjesë disa për i tyre e listë sërbe, cilët si që duke nuk është e përpajtohen me ato që farë pëndohë dhe vendimet që kanë arën, qovë nga Beogradi, qovë nga lista sërbe këtu. Mirë, duat dalim së fundmi edhe në miqtë që prisni në Kosovë dhe besoj do t'jen të shumë të gjatë kësa jave dhe në vijim. Si po e pret Albin Kurti vizitën e këshëtarit të Departamentit Amerikan të shtetit Çollët? Tani si po e pret, është pak problem të themi si po e pret, sepse të thëmë drejten të pakten që nga 30 djetori, apo më themi edhe 30 djetori, Zoti Kurti ka qenë gogja jo aktiv, do të thaja, nështë ta për faktin që ka qenë festat, pastej duke qenë që edhe sot për shembull është ditë pushimi në Kosovë për shkak të Krishterinë ortodokse, të cilat kanë qelluar gjatë vikendit dhe normalisht me ligj është rregulluar që të ketë një ditë plus pushim. Dhe nuk është se kemi ndonjë ngjarje, por ka qenë goxha pasiv dhe nuk është se kemi pas rast shohim ndoshta. Po duke pasur parasysh se vizita e Zotit Çollët ka qenë paralajmëruar edhe më herët, po për arsye të tij personale, pra për shkak të infektimit me Covid ai anuloi atë vizitën. Normalisht deri diku mund të them që palët në këtë rast edhe Kosova dhe Serbia janë të përgatitura për ardhjen e tij. Megjithatë, u mendoj se pas gjitha zhvillimeve që kanë ndodhur, sidomos prej kur vizita Zotit Çollët ishte paraparë, muaj më parë, domthonë pak para disa kohë, normalisht që tani besoj që edhe presioni edhe po them kërkesat e kritikat do të jenë të ashpra për të dyja palët, sepse siç e di. Prandaj ju pyeta sepse Çollët ishte i prerë, po, ishte i prerë sa i përket asociacionit. Paralajmëroi se vendime të vështira duhet të marrin edhe Kurti, edhe Vučić. Prandaj ishte pyetja se si po e pret. Prandaj po them që nuk do të jetë e lehtë, ndoshta për asnjërin pal, marr parasysh edhe faktin që nga koha kur ishte paraparë të vinte Zoti Çollët, ka ndodhur gojja shumë gjëra qoftë ndërmjet Kosovës dhe Serbisë, sidomos me tensionimin e situatës në tri javët e fundit të vitit dhe normalisht kjo pastaj e bën që vizita e tij të jetë edhe më, po them, e bëra mund ndoshta edhe më e rëndësishme, po të njëjtën kohë dhe jo e lehtë për të dyja palët, sepse besoj që do të ketë kërkesa direkte dhe normalisht presioni do të jetë shumë i madh. Kjo edhe për faktin se siç e ka thënë edhe vetë ndërmjetësuesi Zoti Lajçak tash disa herë që arritja e një marrëveshje përfundimtare deri në mesin e këtij viti do të jetë vendimtare, do të jetë çelës, në përndryshe mund të kemi edhe po them rishikim të këtij problemi apo edhe kthim mbrapa siç ka thënë ai që nga zero që prapë dhe nuk e di sakt se çfarë ka menduar, po që
prap, besoj që për të dyja vende do të ishte goxha problematike nëse gjithçka kthehet prap në pikën 0. Dhe pastaj ndoshta për të dyja palët nuk do të ishte as të lehtë të jem pjesë e negociatave sepse pastaj do të ishin thjesht për çën ato jo se do të ishin të rëndësishëm si lojtar të lojës në këtë rast.